Molière, Komedia e Koprazi, 1668. Problemi i Koprazis si ves është trajtuar që në letërsin antike, me gjitha të, Molieri nuk nguroj të vërë dhe një herë në qëndër të komedisë të ti këtë dukuri. Ndofta vetë natyra e këti vesi, mjaft të përhapur, në shkallë të ndryshme, bënë që qëndrimi kritik dajti të mbesi në plan të parë dhe të përgjithshëm, ë deri në ditët e sotme ë ka shumë mendime ë që sillen rreth kësaj komedie të Molierit dhe letësimi dhe përputhjes këtij fenomeni në raport me ë fizikrin e shekullit të 17, por megjithatë nuk është e rastit që këtë ves e mishëron një përfajsuës i borgjëzis së madhe, i cili në shumë drejtimet kujton borgjëzin e shekullit të 17 në rrugën se si a i përdorë për të pasuruar dhe mënyrën e jetesis që bënë. Molieri dënon kopracin si vestë të shumëtuar dhe me pasoja shumë negative. Kopraci që i tregon para spektatorve jeton në nethën e pasuriz dhe të parasë. A i ka humbur dhe e ti, ndjenjat prindërore dhe njerëzore dhe dashurinë uh, për fëmijët e vet. Këta të fundit jo vetëm që nuk e duan atë, por dhe urrejnë. Molieri shpreh mpreh uh, shpreh të gjithë këtë uh, situat uh, dhe e tregon me forcë të madhe shpërbërjen e familjes borgjeze në ndikimin e rolit të paras uh, që në një fazë të hershme të të zhvillimit të pasurimit të borgjezisë brënda suazës së shoqërisë feudale. Harpagoni është gati të përdorë çdo mjet që mund të sjellë atë fitim ose të paksojë shpenzimet. Ai ka paksuar në maksimum numrin në e shërbëtorëve, ushqimin e familjes dhe deri dhe ushqimin e kafshëve. Shërbëtorët e tij thonë se e kanë parë të ngrihet natën për të hequr kuajve një pjesë të racionit të tërshërës, të pikërisht për të kursyer. Ai ka vendosur që dhe fëmijët ti martoj pa shpenzime dhe uh, as që shkon dërmënd të, të marrë mendimin e tyre për këtë gjë. Për djallin e ka gjetur një vejush në gjëndet të mirë ekonomike, ndërsa për vajzëm një burë të mëshuar që pranon të marrë për nusë dhe edhe papaj. E, kur vjen koha për të paguar shërbëtorët, har pagoni sajon gjithmonë nga një pretekst për të grindur e për t'i larguar e, pa ish përblyer për punën e tyre. Proverbin antik se duhet ngrënë për të jetuar dhe jo dhe nuk duhet jetosh për të ngrënë, ai e kupton sipas interesit të vet dhe dëshiron ta shkruajë atë në vend të dukshëm e me shkronja të mëdha në të ti. për shtëpinë e tij. Por fytyra e tij e vërtet ë nuk do t'ia ja di për viktimat që lë rrugës dhe del qart, kjo gjë kur makinacionet e tij prej Fadexhiu ë vën ball për ball djalin e vet me këtë fenomen i cili është detyruar të marrë borxh me një kamat shumë të lartë, pa e ditur se personi që borgj ishte, ishte i kishte dhënë borxh ishte pikërisht babai i tij. Atë birësh kanë blein replika që tregojnë qartë se midis tyre nuk ka asnjë far lidhje shpirtërore dhe familjare. Pavarësisht nga situata të shumta komike që krijoi autori që ta bëj të, të qesh spektatorin, Kopraci është ndofsha pjesa ku komikja dhe tragjikja pleksen shumë me njëra tjetrën në krimtarinë e Molierit. Fundi i gëzuar i pjesës nuk mund t'i fshehë pasojat e vërteta të vesit më të shëmtuar të asaj kohe pra të kooperacis. Harpagoni mbetet një nga figurat më negative që ka krijuar Molieri dhe është e vërtetë se dy shekuj më vonë Balzaku krijoi figura më të plota dhe më realiste që e mishëronin këtë ves, por Si do qoftë Arpagoni i Molierit i ka qëndruar kohës dhe është bërë të paktën po aq i njohur sa dhe Gradea apo Gopseku. Dhe kjo nuk mund të ndodhte në qoftë se Arpagoni nuk do të ishte në të njëjtën kohë e kopraci i përgjithsuar i shekullit të 17. Sigurisht, këtu nuk është fjala për tipizmin dhe individualizmin realist, të cilin nuk mund ta bënte Molieri në kohën kur jetoj me gjithatë, kemi një tregues tjetër se edhe në rastin më pak evident, si që është komedia kopraci, teatri molirit i ka rënjët në realitetin e kohës vetë. Dhe lidur me këtë, mund të thuhet se në periudën kur jetoj, Molieri, modelet e kohës, si për shëmbull një farë Jean Tardier, borgjezi njohur për kopracinë e ti nuk mungonin, dhe nuk qenë të pakët ata që e ndjen goditjen e drejt për drejt, Kur trupa e Molierit shfaqet e kompracit në shekullin e 17